peng në ditën e shpallës pavarësisë, marë parasysh si lidhe demokratike keni shmuar në vazhdimësi rolin e ish president Kosovës? Sigurisht që në ditën e pavarësisë i kujtum gjithë ata që nuk ishin mesin tonë. Secili prej nesh e kishte përveç emocionit të gëzimit e kishte edhe një dhimbje në shpirt, sepse secili nga ne e kemi përjetu dhunën edhe terrorin që ka qenë në Kosovë në vitet e luftës. Mirë po, ajo që mbetë gjithmonë në peng është prezenca e presidentit Rugova. Anita, pse vendose me u largu prej politikës? Pra një mandat i shpallës pavarësisë dhe më pas një treq? Nuk ishte që e kisha vendosur ashtu të prej razi se nuk do të merre me politikë, ishte mandati i dytë të cili nuk po ata mundësi të realizoj, do të nuk ja rrita vota që t'jem deputete, mandej mendova që ndoshta nuk më duhet më t'jem pjesë e politikës, ndoshta është më mirë që të kthehem dhe të merrem pak me veten në profesionin tim. Anita, si është krejt situatën e krijuar pas 15 vite, këtë zhvillimin qoftë politik, qoftë socioekonomik në vendin tonë, marë parasysh pra që vazhdojnë figura politike të jenë aktive, derisa disa të tjerë janë tërhequr dhe ndoshta mungon edhe vlerësimi i tyre në publik. Fakt është, disa prej tyre janë tërhequr, disa prej moshës, disa nuk e kanë patur arsye me të vazhdojmë atu, tje mirë, po gjithë këta që sot janë, e kanë një vlerë të veçantë, fatkeqësisht nuk janë në pozitën e duhur, që lënë ishdash me qenë sot, sigur, unë mendoj që sikur të kishin qenë ata të cilët kanë qenë gjatë shpallës pavarësisë Kosovës, kishme pas një gjendje shumë atë mirë politike dhe ekonomike në vend. Ata që janë sot në bjen keq, po nuk e respektojnë, as nuk e vlerësojnë, as njerë sakrificën që është bo për marë derin këtë ditë sot që jemi ne. Nuk mund të them që janë plotësisht e kënaqur, sigurisht që ka pas shumë ndryshime pozitive, mirë po kur jemi sot këtu në Mitrovicë vret më së shumti briqësia e shtetësisë Kosovës, do të secili veprim që ndërmerret në nivelin qendror, secila bisedë që zhvillohet për Kosovën, për njohjen e shtetit të Kosovës nga shtetet të cilat nuk janë njohur ose dialogu që mbahet, çdo herë afekton Mitrovicën. Do thotë qytetarët e Mitrovicës çdo herë paguajnë shumë shtrejt secilin bisedë, secilin marrveshje që bëhet këtu. Dhe këtu mund ta vrejm do të thotë që pavarësia Kosovës i duhet që të forcohet hala shumë a shumë. Anita, kur jemi tek Mitrovica, ju jeni me prejardhje nga ky qytet, e keni pritur që më pas pra të jetë pengesë kryesore qyteti i Mitrovicës, sepse atëherë ishte përmendur çështja e decentralizimit, sot po përmend çështja e asociacionit. Mitrovica e pagoi shtrejt pavarësinë, do të thotë u nda në mënyrë artificiale, në qytet u nda, duke shpresuar që do të jetë do të thotë më mirë. Po ndajmë në dy komuna, do të kemi një stabilitet.